një zhvillim, ju kërkoj ndjesë të dyve, ka një zhvillim lidhur me një deklaratë të zëvendës kryeministres Ballukut. A dëgjojmë pak? Për parandalimin e pastrimit parave. Gjithashtu, janë vlerësuar të gjitha hapat që kemi hedhur për ndryshimin thelbësor të disa ligjeve që ndihmojnë këtë kuadër, por nga ana tjetër dhe digitalizimin masiv të shumë proceseve që do të garantojnë një transparencë sot dhe në të ardhmen. Sfidat vazhdojnë dhe ne jemi të përkushtuar që të përmbushim këto kushte pasi ashtu si thash, lista e FATF-s është një listë dinamike e cila do të kërkojë angazhimin e qeverisë dhe të institucioneve ligjzbatuese dhe në të ardhmen. Shqipëria do të vazhdojë të punojë me Monival dhe ne do të vazhdojmë me të njëjtin ritëm angazhimin ton, duke investuar në burime njerëzore dhe teknologji që padyshim janë dy kolonat më të fuqishme për këtë sukses. Mirë, kjo ka qenë deklarata e zonjës Belinda Balluku, po ta përshtypes se do kishte edhe ndonjë pyetje nga gazetarët, por jo, ishte vetëm një njoftim nga ana e zëvendës kryeministres.